Çfarë parashet projekt ligji për inspektoratin administrativ pse po kundërshtohet ende pa u miratuar? Do të flasim sot me kryetarin e Asociacionit të Komunave të Kosovës, zotin Sazan Ibrahimi, i cili paraprakisht ka pasur një takim me kryetarët e komunave dhe natyrisht do të flasë edhe në emër të tyre për të parë sepse niveli lokal nuk është i pajtimit për themelimin e këtij inspektorati. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, Musa, për ju dhe të rishikuesit e KTV-s. Spori, unë jam drejtor ekzekutiv. Drejtor ekzekutiv. Pa problem. Mirë, na thoni ju lutem për fillim apo themelohet edhe një inspektorat i ri, çfarë parashet projekt ligji për inspektoratin administrativ? Po, projekt ligji për inspektoratin administrativ parashet krijimin e një agjencie të inspektoriatit administrativ. Ajo agjensi, si pas për këti projekt ligji, do të themelohet në kuadrë të Ministrisë Administratës Publike, e cila tani më është edhe në kuadrë të Ministrisë Punëve të Mbrëmshme, dhe e gjithë kjo ministri quhet Ministria e Punëve të Mbrëmshme dhe Administratës Publike. Do të thonë, kjo parashihet me këtë projekt ligj, po gjithashtu edhe kompetencat e këti inspektoriati. Neve si Asociacioni Komunat Kosovës, po adhe kryetarët e komunave, edhe komunat në tërsi nuk kanë qenë të konsultuara fare saj për këtë hartimit të këti projekt ligji, edhe pse prej kompetencat e komunave me këtë rast. Në qëfar shkallë prej kompetencat e komunave? Po, ligjim i veçeverice lokale ja ka dhënë autonomin e plot komunave, po gjithashtu janë të përshkruara edhe kompetencat e kryetarit, kompetencat e secilit dikaster në kuadër të komunave, dhe dihet se kryetari i komunës zgjedhet drejt për drejt nga vota e qytetarit, po me ligjet aktuale, gjithashtu ajo është edhe zyrtar publik. Kryetarët e komunave sot kanë diskutuar sa i përket këtij projekt ligji, dhe të gjithë njerëzit, përveç përfaqësuesit nga komuna e Podujevës, sot në takim ishte 27 përfaqësues të komunave, të gjithë mënyrë unanime qëndrimet të cilat u përcollën nga kryetarët e komunave i votuan dhe kërkuan nga asociacioni komunave që të bëjë kërkesë zyrtare drejtuar nivelit qendror që ky projekt ligj të mos proceduohet më tutje. Pra të ndalohet sepse ka shkelje kushtetuese sipas disa kryetarëve të komunave, ka shkelje sa i përket parimeve që dalin nga karta evropiane përveç veçanërisë lokale, mirë po është edhe kundërthënës njëri me disa njëri me brenda për brenda. Fillimisht është e krijon dualitet me ligjin përveç veçanërisë lokale? Shikoni, kemi legislacion në fuqi aktual, janë mbi 6 ligje cilat i regulojnë këto fusha, me të cilat synon projekt ligje apo kjo agjensi ti merë. Gjithashtu, kryetarët e komunave kanë konstatuar që me fillimin e zbatimit këti ligje në të ardhmen, besojmë që nuk do të ndohë kjo, atërë ka ndërhyrje në kompetencat e prokurorisë shtetit, ka ndërhyrje në kompetencat e gjyqësorit, po gjithashtu edhe në hetuesi, po ka ndërhyrje edhe saj përket... Atë fuqi do të ketë kjo inspektorat, sa të ketë ndërhyrje, cila është fuqia e këti inspektoratit? Ta shërojmë pak, sepse të themi të drejtëm, vetëm dje dhe sot kemi parë kundërshtimet e para, kundër këti projekt ligji, të rritash nuk është se është diskutuar, nuk kemi pasur shumë njohuri se qëfar pëndodhë, ose qëfar parashe projekt ligji që do të themeloj edhe agjensin për inspektoratin administrativ. Po këto është problemi kryesor që në për dikasteret aktuale të qeverisë e Republikës Kosovës hartohen ligje në për kabinete qeveritare. Nuk diskutohen me aktert kryesor cilat preken nga këto projekt ligje. Neve në të kaluarën e patëm rastin kur Ministria e Administrimit Pushtetit Lokal hartohi ligjin përve qeverisë lokale pa i konsultuar fare kryetarët e komunave. Do të në tashë kemi hartimin e këti projekt ligje, i cili prejkë në mënyrë të drejt për drejt kompetencat e nivellit lokal, pa u konsultuar me kolegjumet profesionale, me drejtorët komunal, me kryetarët e komunave. Dhe për këtë arsye, normal që... Cili është qëllimi i themelimit të këti inspektorati, i quajtur inspektorati administrativ? Me qëfar qëllimi po themelohet? Kjo qëllimi kryesor është kontrola në shërbimin publik, po gjithashtu edhe disiplinimi për mes disa neneve të cilat parashije në këtë projekt ligjë. Në këtë projekt ligjë, inspektorët kanë jashtëzakonisht një shumë fuqi, ata mund të hyjë në se cilën zyrë të një zyrtari publik, zyrtar publik janë edhe kryetarët e komunave, dhe pse janë të zgjedhur nga niveli nga popullata, gjithashtu ata kanë drejt me paralajmërim, por edhe pa paralajmërim, të marrin kompjuterat e zyrtarëve publik për inspektim,
në gjatë orarit punës të bëjnë inspektime apo jashtë orarit punës, mi po gjithashtu mund të inspektojnë edhe ambientet të ndryshme ku për shembull një zyrtar publik frekuenton. Dhe nëse unë jam, për shembull, unë nuk jam zyrtar publik, po nëse një zyrtar publik është duke u inspektuar apo monitoruar, ai mund të dorë me familje në një lokal. Atëre këta kanë drejt edhe ta inspektojnë edhe atë lokal apo në një ndërtesë tjetër. Domethënë kanë disa ingerenca, cilat nuk na neve kemi. Kuçi të cilat inspektorët e tjerë të niveleve tjera nuk i kanë pasur. Jo, shoh inspektorët lokale apo inspektorët që janë në varësi të ministrive nuk kanë pasur fuqi të tilla. Ky inspektorat do të ketë shumë më tepër fuqi, thoni? Po. Kontrollimin e dokumentacionit, intervistimin e palëve, dëshmitarve, fotografimi i personave, kopimi i audio-video incizimeve dhe dokumentat tjerë, të cilat parashihen me nenën 21 të këtij projekt ligje, nuk e di se ndonjë inspektor mund t'i bëj. Sinqerisht, ne kemi edhe kryetarin e Malishevës, i cili ka qenë krye inspektori punës. Dhe ai sot deklaroi që nuk ka ndonjë eksperiencë, nuk ka parë ndonjë eksperiencë gjatë punës së tij, gjatë angazhimit të tij si kryeinspektori punës, që në ndonjë shtet demokratik të ketë një agjenci të tillë. E kemi policinë, e kemi hetust, e kemi prokurorët, e kemi gjyqësorin, e kemi auditorin e përgjithshëm. Do të thonë, gjitha këto janë në funksion. Kjo nuk ka praktik në shtetet e tjera, si kjo është edhe sipas konstatimit kryetarëve, ka cenim të demokracisë lokale në këtë rast, sepse ne po flasim për jo vetëm lokale, ky inspektorat do të ketë fuqitë dhe do në mandat do të ketë edhe inspektimin e zyrtarëve të niveleve të tjera. Patjetër, po neve jemi të thirrur të bisë të lobojmë të flasim si në emër të komunave të Republikës së Kosovës. Në projekt ligj thuhej se parimi punës së inspektorit do të jetë kontrolli ose mbrojtja e interesit publik dhe qëllimi është që të ngritet transparenca. Duke mbrojtur interesin publik gjithnjë para interesit qoftë edhe interesit privat të gjithmonë duhet të shkojnë në janë pjesë administratës qoftë lokale qoftë qendrore. Po. Gjithmonë çdo veprim duhet të shkojnë në përpjekjeshmëri me interesin publik. Kjo domethënë duhet të jetë parimi i parë, i cili është edhe parim i në kartën evropiane mbi veçanërisë lokale. Nëse dojnë të kenë një listë të tillë, atëherë duhet të ndryshojnë ligjin për zyrtar publik, ligjin për paga, ligjin për procedurën e përgjithshme administrative, ligjin e organizimit punës në zyre, ligjin për organizimin e administratës shtetërore, ligjin mbi arkivat shtetërore, ligjin për vulat në institucionet e Republikës Kosovës, gjithashtu edhe ta riemrojnë apo ta ndryshojnë Këshillin e Përgjithshëm Mbikëqyrës për Shërbimin Civil. Gjitha këto ligje, gjitha këto mekanizma janë krijuar për këto që i thatë ju. Nëse kemi nevojë ta organizojmë edhe një agjenci, është mirë të ulemi të diskutojmë. E jo në për kabinetet severitare. Inspektorati i të gjitha niveleve ka vuajtur për numër inspektorësh dhe duke krijuar një inspektorat tërësisht të ri. Agjenci. E cila do të menaxhohet nga kjo ministri. Po. E shihniu të arsyeshme themelimin e një inspektorati të tillë ndërkohë që nuk po shtohet numri i inspektorëve në të gjitha nivelet e inspektoratit. Kryetarët e komunave pa marr parasysh përgatitje politike apo etnike. Në takimin e sotëm kanë kërkuar se të ndërpritet çdo procedurë sa i përket hartimit të këtij projekti ligji. Çka është edhe një anomali tjetër në këtë projekt ligj, thotë, nëse një zyrtar publik është duke kushtimisht tëm, duke u hetuar dhe pastaj mirën masa disiplinore, sepse inspektorat në këtë projekt ligj, inspektorat e kësaj agjencie kanë kompetencë që t'ja ndërprejnë punën një zyrtari publik. Ende pa një vendim gjykatës. Pa vendim gjykatës, na për komuna ne kemi sistemin, ne kemi hierarkinë se si mirën vendimet. Janë format e vlerësimit një vjeçare, dy vjeçare, pastaj shkojnë pezullime, suspendime, etj. Po këta i kanë dhënë kompetencë këtyre inspektorave që në mënyrë automatike me janë ndërprerë punën një zyrtari publik. Lutem, pa asnjë proces. Çka është anomalia tjetër? Thotë, nëse një zyrtar nuk është i kënaqur, zyrtar publik me këtë vendim, drejtën e ankesës e ka te një komision, i cili komision e mërohet nga ministri, po këtë ku ka kështu, ku ka një mekanizm vendos, taj mekanizm ti duesh me adresu ankesën.
Sincerisht, e njëjti mekanizëm. Po tjetër, edhe është mekanizëm politik, puro politik. Nëse një ministër e ka drejtën, po disiplinimin, se janë masa, po. Ju e shihni si mekanizëm për disiplinimin e punonjësve? Mendoni se ky qëllim për disiplinim të punonjësve të administratës publike, zyrtarëve publik, ka qëllime ose është ngjyrosur politikisht? Po me vetë fortin. Çfarë kuptimi e mendoni disiplinimin? Po me shqiptimin e... Nuk kuptohet disiplinë pune duhet të ketë. Po patjetër, po nuk është, si e shpjegoni ju këtë? Po patjetër, se vetëm nëse më lejoni, vetëm 1 minutë, 2 minuta. Në këtë projekt ligj, që shpresojmë se do të ndalet, inspektorati ka kompetencë të iniciojë procedurë disiplinore. Inspektorati kundër zyrtarëve publik të shqiptojë xhob 500 deri 700 euro. Xhoba mund të shqiptojë disa herë radhazi, e deri te masa për ndërprerjen e punës së zyrtarit publik. Ju lutem, kjo është direkt shkelje në kompetencat e autoriteteve lokale, sepse tash e është drejtori komunal, është kryetari komunës, është shefi i divizionit, shefi i sektorit, gjitha kjo hierarki është bërë duke u bazuar në kartën evropiane mbivecivërisë lokale. Për këtë arsye po them që po shkelen edhe parimet e kartës evropiane mbivecivërisë lokale. Nuk kemi nevojë për disiplinim. Nëse një zyrtar publik, disa kryetarë theksuan se kjo është edhe një mekanizëm për friksimin e zyrtarëve publik në vendet punës. Paralelisht me këtë ligj, është duke u hartuar edhe ligji për zyrtar publik. Në atë projekt ligj, këshilltarët e ministrit Cvesta kanë vendosur, po thamë këshilltarët, sepse shumica absolute e anëtarëve në grupin punuese kanë kundërshtuar këtë propozim, që drejtorat e departamenteve në nivel qendror, shefat e divizioneve në të gjitha nivelet, duhet të shpallet pozita atyre çdo 4 vite. Vallë, gjitha investim është bërë në ndërtimin e një shërbimi civil, të tillë siç e kemi. Tash të politizohet, sepse cikli zgjedhor te na është çdo 4 vjet. Dhe çdo 4 vjet të shpallet pozita drejtorëve të departamenteve dhe shefave divizionit. Gjithashtu duke marrë parasysh edhe nëse miratohet ky projekt ligj, a nuk friksohen zyrtarë publik? Po si s'friksohen? Ky është një mekanizëm friksus, është vlerësuar nga kryetarët e komunave dhe mos të kuptohem, këto nuk janë konkluza të mia komisionin punues, por si përfundimisht nuk janë marrë parasysh këto kundërshtime. Po neve nuk kemi qenë anëtar të këtij grupi punues. Nëse fletni për projektin për inspektim administrativ, apo? Po. Po, nuk e dim, vetëm e kemi parë në platformën për diskutime publike këtë projekt ligj. Nuk kemi qenë antar të grupit punus. Si është e mundur, çfarë bashkëpunimi në një shoqëri demokratike synohet këtë, nëse grupi për të cilën bisedohet, për diskutohet mirët vendimi, të mos jetë i ftuar të marrë pjesë në grup punus? Aty ku përshkruhen detyrat e inspektoratit dhe cili është qëllimi i punës së tyre, a përshkruhen edhe shkeljet të cilat ata synojnë ti parandalojnë ose ti zbulojnë tek puna e zyrtarëve publik? Cili është qëllimi, çka kërkojnë të gjejnë këta inspektor administrativ? Po këta qëllimi është domethënë që ta kemi një disiplinë. Ose më qartë themi në emër të çkahit po formohet ky inspektorat? Po nuk e di, unë sinqerisht po ju them, ne jemi anëtar të shumë mekanizmave ndërkombëtar. Kam biseduar me disa kryetarë të komunave. Kam kërkuar normal leje nga bordi i asociacionit që të bëjë një pyetje në shtetet ku jemi të antarësuar në disa mekanizme ndërkombëtar. Dhe më ka ardhur keq, sinqerisht them, që në emër të Kosovës unë të parashtroj kësi pyetje, a keni një mekanizëm paralel të tillë i cili në njërë arbitrare mundet me ndërprej punën e një zyrtari publik pa procedura? Dhe që e keni procesin ankimimit të ajë mekanizëm i cili të shkarkon? Kjo është jashtë çdo logjike. Neve besojmë që Qeveria Republikës Kosovës, e cila është sponsorizuese e këtij projekti ligji, do të ndërmarrë veprime që të parandalojë miratimin e këtij projekti ligji. Mendoni se kjo cenon edhe pavarësinë institucioneve, prishat balancin? Shkon në momentin që secili zyrtar publik shkon në vend punës dhe e gjen një atmosferë ku mendon se çdo kush mund të hyjë në zyre dhe t'ju kontrollojë, t'ja marrë pajisjet. Pajisjet normal mendohet te kompjuteri. Nëse pa ma parasysh, se cili person të ne ka ndonjë foto, ka ndonjë video që mund të jetë edhe private. Po. Dhe me autorizim apo pa autorizim, gjatë orarit punës apo jashtë orarit punës, me shku dikush me ta konfisku, me ta marrën, nëse je
Me ta marë kompetenë dhe... Që cilën mund të bëj vetëm prokurori në fakt, në rast... Po kjo është edhe konstatimi kryetorve që po shkelen parimet e funksionimit të një shteti edhe ligjor, e jo vetëm demokratik. E kemi me institucionet tona cilat që një kohë janë duke vepruar, janë prokuroria, policia, shtetit, ta shvala, kjo agencion do t'i marrë, gjitha këto kompetenca? Është vënë pikpyetje edhe pavarësia e inspektoratit me që mbikëqyrë direkt nga ministri, e ndërkohë që ka kompetenca të inspektoj edhe hierarki më të lartë se ministri, deri tek zyra e kryeministrit. Të gjithë si zyrtarët publik, po, të gjithë, pa me vetë faktin sa që krijohet, i pavarur në këtë aspekt. Me vetë faktin që krijohet në këtë mënyrë, pa diskutim me publikon, dhe tonë, po mështë të këshin pas obligim ligjor që me parasit në platformën për diskutim, atëherë edhe ne si asociacion apo dhe opinioni gjërë nuk do të ishte informuar. O është mirë që me këto raste bëtë edhe sensibilizimi i punëtorve. Sinqerisht jo temë. Dhe mune me se cilin shërbys publik që po ata rastin gjatë tyre 2-3 ditve, si në nivelin qëndror, si në nivelin lokal, ka marë shumë porosi. Ka thonë që kjo është një absurd. As zyrtarët publik, as sindikatat e tyre që egzistojnë në për ministri, në për komuna nuk janë konsultuar. Ata do të preken. Janë konsultuar me ndonjë ekspert ndërkombëtar ose keni ndonjë njohuri, se po thoni që nuk keni qenë pjesë e grupit punues, megjithatë mund të keni ndonjë informacion. Po nuk, po shiko, kjo domethënë është hartuar dikon, nuk e di ja ka qenë dikush pjesë e grupit punues dhe kush ka qenë pjesë e grupit. Po me vetë faktin që ish kryeinspektori i punës, kryetari aktual i komunës së Malisheves, tha që nuk ka hasë në një praktik të tillë në shumë shtete demokratike që i ka vizituar. Mirë po me vetë faktin që edhe në komunikimin që kom pasë edhe me disa kolegë në atë kuptimin sa e keni një listë të tillë, nuk ka një listë të tillë. E kam mbështetur këtë, thatë më herët që unanim gjithë kryetarët ishin të një zëri, ishin për ose kunder, më qartë të them, kunder këti inspektorati edhe kryetarët e komunave që janë nga radhët e vetëvendosjes? Po, sot ishte vetëm një përfaqësues i komunës Podujevës në këtë takim, a ishte kunder. Ta, shikoni. Asociacioni Komunat Kosovës, gjitho projekt ligjë i cili prej kompetencat e komunave dhe nëse nuk konsultojnë komunat do të reagojnë, do të ketë një reagim të tillë, sepse ne e kemi mision të imbrojmë kompetencat e autoriteteve lokale ndaj nivelit qendror, ndaj tendencave që centralizojnë kompetenca, si që është duke ndodhur, ndaj mos funksionimit të këti mekanizmin ndërlidhës konsultativ, nuk ka ndë një kushtimi është tonë bashkëpunim të sinqert me nivelin qendror, gjatë tyre 3-4 mujve të fundit, nuk ka asë një bashkëpunim me nivelin qendror, jo vetëm në këtë aspekt, po dhe në artimin e projektizeve tjera, po asë me masat COVID. Në tonë, gjdo bashkëmunim po tuaj se është zero me nivelin qëndror, dhe është konstatuar dhe nga kryetartë që nas një rast, që nga viti 2000, kur ka qeni dhe me lumë asociacioni Komunat Kosovës, një bashkëmunim i tilë minimal, zero, nuk ka ndodhur. Në tonë, gjithë një asociacioni, për pare se të mirën kësi vendimet që i prej komunat, është konsultuar gjdo qeveri, në gjdo qeveri. Kjo është duke ndodhur në këtë qeveri, neve shpesojmë që qasja do të ndryshoj, për nivellit qëndror, thotë që problem është kë, a mund të ulemi ta zidhem, ne jemi dhe akord. Gjithmonë kryetarët e kanë zgjatur dorën e bashkëpunimit, sepse është në interes të qytetarit. Nëse një bashkëpunimi tjilë nuk dohtë, qytetarët do të pësojnë. Nëse një dizet të tjilat cilat prekin komunat, pa konsultat komunave, miratohen parlament, ato zbatohen në nivell lokal. Dhe pasta i zbatimi po qalon, e pasta i po duhet mi amandamentu ligjet, sepse nuk po zbatohen në përpikmëri. Dhe këto janë edhe shpenzime bugjetore, po edhe shpenzime të energjisë. E shini ju këtë përpjekje si një mundësi, ndoshta për t'i vënë në kontrol punonësit e administratës publike, që në base nuk janë të së njëjtës linjë politike me Zotin Kurti në qeveri, me qenë se e dim pare mirë që mund të këtë ndodhur ndonjëherë që ndonjë prej zyrtarëve publik tjetë shkarkuar qoftë edhe me arsye për mos punë ose mos respektim të detyre zyrtare, mirë po ka qenë një mekanizm që i ka rikëthyjer ata në punë sëresh. Qëfar ndërlidhje mund të ketë kjo? Po, shiko, neve nuk mund të diskutojmë dhe të japim konotacion politik. Neve se asocion gjithmonë koncentruohemi në atë se qka është profesional, dhe qka i prej kompetensat e komunave
pa u diskutuar me komuna. Me vetë faktin që potuaj se tendenca është shtimi kontrolit dhe disiplinimi për mes masave disiplinore, nëse një zyrtari publik i thu që një inspektor, Filan Fisteku, e ka të drejtën, e shkarkimit, pa procedura, para më ndonë se çfarë frike mund të ndjellë tek zyrtari publik. Kjo ja kalon ky projekt ligj. Ky projekt ligj ja kalon këtë mundësi. Pastaj edhe ankimimi. Nuk e kemi dëgjuar ende versionin e qeverisë, po mund të thonë që vetëm kështu mund të disiplinohen vërtet punojësit e administratës publike, atere, që konsiderohet ose së paku është krijuar opinioni që nuk është se janë shumë efikas në detyrën që bëjnë. A janë këta mekanizma demokratik? So e so ligjën. Atër ju thoni që zyrtarët nuk është që nuk duan të inspektohen, por mënyra se si do të inspektohen është e diskutueshme. Ky mekanizëm i kontrollit dhe disiplinës besojmë që nuk mund të quhet demokratik. Nëse një personi, një inspektori, ja jep një detyrën, në atë kuptimin e merr një detyrë që ta inspektoj dikën dhe ta ketë të drejtën e shkarkimit pa procedura, atër kjo është diçka tjetër. Në një shoqëri demokratike ekzistojnë është ndame gjyqësori, prokuroria, policia, hetuesia dhe iniciojnë procedurat e shkarkimit apo të këtyre procedurave disiplinore në bazë të argumenteve dhe fakteve. Çfar mund të bëni ju tutje në rast se ligji do të kalojë në qeveri, neve, që nuk neve, po, neve kërkon shumicë të thjesht votash edhe mund të kalojë si i tillë. Çfarë do të bëni ju? Neve si asociacioni komunat Kosovës e kemi ngritë këtë si shqetësim. Dhe e kemi treguar qeverisë që kjo çka doni me bo është cenimi demokracisë lokale, na po flasim për pushtet lokal, në bazë të kushtetutës parashihet që lirit dhe drejtat e njeriu të mbrohen, gjithashtu saj përket privatsisë, nëse dikush del dhe është duke u hetuar kushtimisht të mjën njërë transparente dhe del me familje, apo rrë në ndërtese, aty shkru në ndërtesa lokale, tjera, tjera, ajo cenimi privatsisë. Pastaj, marja e pajiseve, në këtë rast edhe të kompjuterve apo telefonave cilët mund të përdoren për arsye. Mendoni se keni bazë mjaftueshme për ta dërguar në gjykatë kushtetuese këtë projekt ligj? Neve do të diskutojmë edhe me avokatin e popullit. Gjithashtu do të diskutojmë edhe me Agjencionin për mbrojtjen e privatësisë. Mirë po, çka është me rëndësi është që deri më tani asnjë zyrtar publik, cilën e kemi takuar, cilën kemi bashkëpunuar, ka thënë që nuk janë konsultuar, nuk janë në dieni. Dhe kjo çka është duke ndodhur më së paku është demokratike. Andaj thashë vetëm dje e sot kemi dëgjuar kundërshtimet këtij projekti. Nga dje neve e ngretëm këtë si shqetësim, si asociacioni komunave, se nga dita e premte, përmes kontakteve që kemi në një grup në një rrjet social me kryetarët e komunave, kanë shprehur habi se si mund të ndodhë në një shoqëri demokratike një veprim i tillë. Dhe kanë kërkuar se sot, ditën e martë, të kemi një takim të përbashkët të kryetarëve. Opozita, madje dje, Partia Socialdemokrate quajti këtë një polici inspektuese, a mund të shihet si e tillë me fuqi aq të mëdha? Po ju keni qenë televizioni juaj i nderuar. Inspektorat policor kjo? Televizioni juaj i nderuar ka qenë prezent sot për gjatë tërë takimit, sepse neve jemi shumë transparent, nuk e kemi takimet e mbyllura dhe mund ta shihni se secili kryetar çka ka deklaruar. Nuk do të hyj në këto vlerësime, sepse janë të partive politike. Mirë po atë që kanë thënë kryetarët e komunave, ka shumë. Ju po vazhdoni vetëm tek ajo çfarë është praktik ose standard ndërkombëtar. E që po thoni që kjo nuk është parë deri më tash, kjo praktik diku. Kjo është thonë nga kryetarët e komunave, nga ish-ministrat, nga të cilët janë kryetarë komunas tash, nga më tash edhe ish kryeinspektori i punës i cili ka një bagazh jashtëzakonisht të madh sa i përket kësaj çështje. Në bazë të vlerësimeve që bëjmë na në disa mekanizma ndërkombëtar, askund nuk e di ku e kanë gjetë këtë praktikë që t'i jepet një fuqi e jashtëzakonshme një inspektori që ta merr masën e ndërprerjes së punës. Do të thonë kjo është një. Ka pas edhe shumë cilësime të tjera, mirë po unë nuk do të hyja në këto, mirë po është kërkuar që të ketë bashkëpunim me nivelin lokal. Sepse bashkëpunimi do të sjellë fryte, e ato fryte i gëzojnë qytetarët e Republikës së Kosovës, sepse nëse vazhdohet kështu me këtë mos bashkëpunim, atëherë kryetarët e komunave të Kosovës në takimet e ardhshme mund të marrin edhe veprime të tjera, të cilat ndoshta nuk do të jenë në harmoni edhe me legjislacionin në fuqi. Kjo nëse kryetarët e komunave
Atashti, nëse të jej për cilën tërkohën, nëse ki... Janë dy nivellet të ndryshme qeverisje, po me gjithat gjithësësi që është i pashmangshëm bashkëpunimi mes dy nivelleve, që farë mund të bëjnë kryetarët këtë rast? Partneriteti me qeverin kërkohet nga nivelli lokal. Cilë kryetarët edhe sot, për kunder situatës që kemi një mos bashkëpunim total me nivellin qëndror, edhe sot bën apel që të ketë bashkëpunim, sepse kjo është në të mirë të qytetarit. Duhet teksuar edhe njëherë, mosi është shumë e rëndësi, që jeta qytetarit zhvillohet në nivel lokal. Në nivel qëndror nuk zhvillohet jeta qytetarit. Brengat qytetarë spari shprehen te kryetarët e komunave. Nuk vinë na për ministri. Qartë, shërbimet kërkohen aty. Po të lutem, e për këtë arsye, do më thonë, një partneritet i mirëfillt, një bashkëpunim i sinqert dhe korrekt kërkohet nga niveli qendror në mënyrë që të shtyjmë proceset përpara e ato procese shkojnë në të mirë të qytetarëve. Mirë, faleminderit shumë që ishe këtu për të na shpjeguar gjithë këto që po presim, me siguri se do të ketë edhe reagime të tjera, ndër të vazhdim dhe do të shohim se si do të procedurë fjalë që tash është konstatimi i kryetarëve dhe secila fjalë e kryetarëve është bazuar në këtë projekt ligj dhe në fuqit që ja ka dhënë këti agjensioni dhe inspektoriatit dhe procesin e ankimimit i cili është për të habitur.